А он кам пилу, а ты шкрой на порадеч. Эве, мы дукать кам пилу, а ты не куриша на школу филоре. Э, мунт кем чен на тере, мунт кем чен ня, ня штат тет веч. Йо нент веч, шепсе нент вечар барова он школу филоре. Poi ho chiesto già a classe, un embarova ne tre vite. Due ti passai fannoli, che mi studente borsista, poi ho. I fanata, che mi, cu. No, strini, c'è quella qui in Italia, in Anglia, in Ungheria, eh? I fan. O c'è curia ne vengo da borsa, o qua tette vite, non ti vite, dite vite, poi ho in scuola, tata. In scuola, non sai io, poi ho in scuola, se c'è in pacoltura. Важно не школа, а то а-пи, а-пи. Эве, он из киша бурш. Море веш фаноли, после, по лаш гуш, парадеси, да. Шка бурш, я та не брат. Йо, та шка бурш. Пуси, та си книден бурш, а ти. Эве, бери телеграм на консулат Антонет Романисти, че секретар Аздрени. Las gush para deci embroid busieri shtetit do studio e albanologji teniset per Berlin unisa un me bursa te bëj një poezion qofte e gëzuar qofte e iveruar se bëj dot për njerësh kush ishte lulja në Ballkan që bota e ka sedan Kosova që nuk ke sultan këto dife ka pedana të sedesh e me shpirkenar zdurojnë cene e dhunë Tregoj një gjokësh në shumë me zjarë, si shkaba në furtunë. Kosovë. Kosovë? Po, po, Kosovë. 100 vjetë luftë. 100 vjetë luftë, 100 vjetë. 100 vjetë, po, 100 vjetë. 100 vjetë. Edhe qa luftë, Shkëndërbejani. Jetë kastriot i vetë, në bita. Kosovë që bënë shumë në zjarë, po, si dragoj me fletë, si që bënë të shumë, nga verimtarë, jetë kastriot i vetë.